Nuk e ka thënë kështu Departamenti Amerikan i Shtetit që brenda qeverisë së Kosovës ka korrupsion. Ju rikujtoj që në raportet e njëjta të viteve 2018 dhe 2019, 2020 dhe 2021, këto fjali ishin edhe më të forta. Por nuk ka thënë për qeverinë e Kosovës që ka korrupsion. Flasim tani për dy raporte ndërkombëtare, Departamentit Amerikan të Shtetit, po ashtu edhe Freedom House, që kanë pasur vërejtje të shumta edhe sa i përket çështjes së korrupsionit. E kanë cilësuar Departamenti Amerikan i Shtetit se brenda qeverisë ka korrupsion serioz qeveritar. Cili është qëndrimi juaj fillimisht? Nuk e ka thënë kështu Departamenti Amerikan i Shtetit që brenda qeverisë së Kosovës ka korrupsion. Departamenti Amerikan i Shtetit e ka thënë një gjë e cila duhet kuptuar konteksti amerikan dhe konteksti kosovar. Ata e kanë thënë që brenda qeverisjes së Kosovës, në kuptojnë të gjitha institucionet, cila qeverisin shtetin e Kosovës në ndarjen asaj që njëhet të rikisht si ndarja pushteteve, check and balances, ka korrupsion. Serios? Por nuk ka thënë për qeverinë e Kosovës që ka korrupsion. Ju kujtoj që në vitin... Korrupsion serios qeveritar, kështu ka qenë fjalia. E është përkthyer kështu, po nëse e merrni tekstin anglisht nuk është kështu. Anglisht është shkruan se çfarë rolli? Qeverisjes, thotë, nuk thotë qeverisë. Ju po thoni qeveritar. Qeverisja është e kësaj qeverie. Marrim tekstin anglisht, qeverisja nuk kupton që të gjitha degët e pavarura të pushtetit. Kush është duke qeverisur? Parlamenti, qeveria dhe sistemi gjyqësor, të ndara me kushtetutë qartësisht pushtetet e tyre. Ju rikujtoj që në raportet e njëjta të viteve 2018 dhe 2019, 2020 dhe 2021, këto fjali ishin edhe më të forta. Është quajtur korrupsion endemik. Ja kujtoj çka ka thënë në vitin 2019. Korrupsion endemik, kështu është quajtur apo? Pushtet korrupsion i shtrirë vertikalisht dhe korrupsion endemik i qeverisjes dhe i qeverisjes si arre dhe pushtetet e tjera, zotë i qërullë. Jo, sa. As juve, po. Ani më, jo, sigurisht, ne nuk amnistohemi nga këto qështje për cilat ne kemi folur bashkë para prakis. Shumë hira tjera, po. Ideja është që duhet kuptuar që lëngata e sistemit politik dhe juridik të Kosovës potencialisht mund të karakterizohet me të meta. Nuk është diçka për cilën Departamenti Amerikan i Shtetit e ka imunizuar këtë qeveri dhe i ka justifikuar qeverit para prake. Kjo vazhdan. Kjo qeveria po e lufton korrupsionin? Sigurisht që Ministria Drejtësisë ka bërë hapa gjigant në legislacion, në autorizimit cilat i ka. Ka fuqizuar jashtëzakonisht shumë Prokurorinë Speciale të Kosovës me staf dhe me financa dhe me gjitha atributet cilat i takojnë asaj. Pastaj e ka forcuar jashtëzakonisht shumë kodin penal dhe kodin e procedurës penale, i takon, dhe unë e kam thënë për disa studio dhe në cilësinë time si zëvendës ministër, që korrupsioni dhe krimi organizuar nuk luftohen në për studio televizive dhe nuk luftohen në për tryezat të rrumbullakta të shoqërisë civile dhe të mekanizmave tjetër jo shtetëror.